Zmitro Televizioni Klan. Zotri, ju thatë që nesër do të bëni publik planin e posaçëm, sa i përket krizës e energjisë elektrike, por a ka marrë në konsideratë qeveria? Yoldi Zmitro Televizioni Klan. Zotri Rama, ju thatë që do ta bëni nesër publik planin e posaçëm, por a ka marrë në konsiderat qeveria propozimet e bëra më herët nga kryetari i opozitës Lulzim Basha, i cili ka dalë me një plan konkret 7 pikësh, mes të cilëve kërkon edhe uljen e hiqjen e taksës për karburant, uljen e TVSH-s nga 20 deri në 6% për prodhimet e shportës, respektimin e ligjit për çmimin real të energjisë dhe ndalimin e shpenzimeve luksoze të OSHE-s. E dëgjova. Sparinjer unë do t'ju kërkoja juve të verifikoni ato që unë thash dje në parlament dhe që po ja them prap sot këtu. Verifikoni sa ka qenë çmimi i naftës në vitin 2013, i dizelit dhe i benzinit. Sa ka qenë? Verifikoni sa ka qenë në pikat e karburantit të Republikës Shqipërisë. Dakor? Sa e kanë bler? Drejtues të automjeteve, karburantin në Shqipëri në 2013. E kanë bler më lirë apo më shtrenjtë se sot? Kaq. Pastaj diskutojmë për tjerat, sepse teoria ul këtu, hiq aty, ka një problem. Këto janë të gjitha para të cilat ikin. Dhe pastaj me çfarë do t'i bëjë qeveria mbrojtjet? Me se. Nëse heqim të gjitha mundësitë financiare që krijohen nga kontributet, me çfarë? Sepse ne flasim për Gjermaninë, ne flasim për Francën, ne flasim edhe për Italinë. Po bëjni pak një llogari, sa paguajnë nga rrogat e tyre qytetarët atje për shtetin? Se shteti nga i nxjerr paratë me cilat mbështet nga kontributet. Sa paguajnë sigurime shoqërore atje për të marrë një pension më të lartë? Sa paguajnë sigurime shëndetësore atje për të marrë një shërbim shëndetësor më të mirë? Sa? Nga ato vinë. Dhe bëni krasi. Dhe në aspektin e instrumentave të mbrojtjes, ne jemi shumë të qartë se çfarë do bëjmë, kurse këto kërkesa me bëhe rafsh argën e shtetit, se shifemi nesër, janë atavizma të kohës Sudës edhe të Vebiut. Ne nuk jemi partia Sudës dhe Vebiut, si jemi qeveria Sudës dhe Vebiut.